Kisha shumë nevojë për Erionin, Mikela ka dy fjalë dhe për mikeshën e saj Efin. Mikela, së fundmi ka qenë ftuar në një program, ajo ka folur për jetën e saj dhe marrëdhënien me Erionin, jo vetëm kaq, po ajo tha se është një vajzë e kompletuar dhe ajo ka punën e saj dhe nuk varet nga askush. Për të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ndërkohë është ndalur dhe te krisja që pati me Erionin, kisha shumë nevojë për Erionin, 8 muaj që kaluan në program, kur nuk e kërkova diçka. Kur dole e kërkova, nuk mu gjënë dhe unë djeva shumë keq sepse nuk e kisha ndirë sepse mund të ma bënd atë. Mendova se nëse do ta kem tani, ai asë në vazhdim nuk do tjetë. Nuk besoj se mund të ndihesh mirë në krahët e një personi që nuk të gjendet pranë, por të kaluar bukur kemi shoqërim. Jo vetëm kaq, por ajo rrëfejo se disa gjëra lidhur me miqësinë e saj me Efin janë më të mëdha se sa duken në rrjetet sociale.